Të nderuar qytetar, sipas raportit të OECD-s, Shqipëria renditet e fundit në rajon për sa i përket infrastrukturës dhe lidhshmërisë. Pavarësisht se buxheti i shtetit, sipas të dhënave zyrtare të Ministrisë së Financave, ka shpenzuar vetëm për vitin 2024 400 milion euro për infrastrukturën rrugore. Edhe pse me një buxhet të tillë, infrastruktura rrugore dhe hekurudhore në vendin tonë vazhdon të mbetet e pazhvilluar dhe jo efikase në krahasim me standardet e rajonit. Transporti hekurudhor është pothuajse jashtë funksionit, me përdorim minimal dhe investime gati inekzistente. Rrjetet rrugore, e sidomos ato rurale, janë jashtë çdo lloji standardi, as nuk krahasohen me standardet e rajonit, dhe rrugët e tunelet që inaugurohen çuditërisht shemben dhe mbyllen pak pas inaugurimit fasad. Të nderuar qytetar, kjo nuk është paaftësi, kjo është vjedhje me ligj. Kjo është një grabitje e organizuar që nis nga zyra e kryeministrit dhe përfundon në xhepat e oligarkëve dhe klientëve politik të qeverisë. 400 milion euro për të patur rrugë me gropa, rrëshqitje dherash, mungesë sinjalistike, aksidente të përditshme, projekte që nuk përfundojnë kurrë dhe kontrata që fshehin miliona. Një fyerje e hapur për çdo shqiptar që paguan taksa. Nuk ka dëshmi më të qartë se sa kjo, se si keq qeverisja ka kapur çdo qelizë të shtetit dhe nuk mund të ketë shkelje më të rëndë ndaj besimit të qytetarëve. Këto rrugë vetëm drejt Bashkimit Evropian nuk e çojnë Shqipërinë, përkundrazi e penalizojnë. Partia e Lirisë nuk do të heshtë. Ne kërkojmë transparencë të menjëhershme për çdo tender, kontratë dhe fond të shpenzuar dhe hetim penal për çdo zyrtar përgjegjës. Shqipëria nuk është e varfër, Shqipëria është e grabitur dhe kjo qeveri që çdo ditë luan teatr me shirit ceremonial, në fakt po vendos varfëri dhe padrejtësi në çdo cep të këtij vendi. Në vend që të ndërtojë rrugë, kjo qeveri po ndërton vila për klientët. Në vend që të sjellë zhvillim, po gropos mundin e qytetarëve nën betonin e korrupsionit. Partia e Lirisë ka denoncuar dhe do të denoncojë këtë realitet për të mos lejuar të normalizohen vjedhjet, për t'i dhënë fund pandëshkueshmërisë dhe për të kthyer çdo qendar të grabitur nga buxheti i shtetit. Shqipëria nuk mund të ndërtohet mbi gënjeshtra, por mbi drejtësi, transparencë dhe llogaridhënie. Faleminderit.